Ka përfunduar sot afati që emisarët Miroslav Lajçak dhe Gabriel Escobar i kanë dhënë qeverisë Kosovës që të përgjigjet në kërkesat e tyre për deskalimin e situatës në veri. Në lidhje me këtë, ish-ministri i punëve të jashtme Petri Selimi ka shkruar në Twitter duke thënë se fillimisht do bëhet raportimi tek eprorët nëse Kosova e pranon planin SBA-BE për deskalim. Më pas ata do të vendosin nëse dhe çfarë pasojash meritojnë këto veprime. Ndërkohë, në një mbledhje me gazetarët, emisari Escobar ka deklaruar se Kurti ka vetëm 2 ditë kohë që të përgjigjet në kërkesat e shtruara nga SBA-ja dhe BE-ja. Escobar foli edhe në lidhje me këto kërkesa duke përmendur edhe njëherë se duhet të zhvillohen zgjedhje të reja.